Për të disatën herë banorët e zonës ishtë nërmarë zoologjike në Shkodër, në zonën e hardhijave të egra, në lagjën do të smazit të Shkodër, skandal në protest, shka kështë bërë urdhën i përmarimit që lëshojnë banesët të tyre. Si pas avokatit mbrojtës të familje, këj vendim është në kundërshtim të plot me ligjin dhe se çdo gjë është falsifikuar, si pas ti, është kërkuar hetim nga prokuroria përgjithshme që të bëhet hetim ndaj gjykatësve, ai madje holli akuza edhe ndaj tyre. Kemi falsifikim dokumente, kemi vendim të prokurorisë të cilët unë do ta vënë në dispozicion ku konstatohet që dëshmia e trashëgimisë me të cilën personat pretendojnë se janë trashëgimtar është i falsifikuar. Dhe prokuroria në rast konkret, pavarësisht se ka konstatuar, nuk ka eliminuar pasojat që ka sjellë ky dokument. Jemi drejtuar gjykatës për të rikuperuar të drejtat që na shkelur ndër vite dhe gjykata e rrethit gjyqësor Shkodër i ka sorollat edhe mua si avokat, po edhe këto banor të cilët henden në dyert e gjykatave. Banorët e zonës shprehen se këtu ka vetëm korrupsion, pasi nuk ka asnjë pronar në këtë zonë. Është komplet i falsifikuar dhe mbështetur në korrupsion dhe në krim. Unë e them që të qetësohet gjaknat. Qoftë edhe nga shteti, që mbëllit vitën 98, se sa me marë qoftë. Edhe të bazë zvërt, vazhdojnë sansa gjyresore që është pati të themel, vendimi i kthimit të pronave, nuk kem të shkuar vonë asë Nikolini për të investu këtu në të zonë Shkodrës, asë këta që kanë të zidojnë dhe vetë. Edhe në mënyrë që me shkojnë në Makes. Okay. Me një vendim gjykatës, pronën e fjali kthehet familjes Kuxhia në Shkodër, e cila kërkon që të lëshohen banesat e pronarëve të tyre, të cilët janë ndërtuar pas vitit 90. Vendimi i cili është kundërshtuar nga banorët, të cilët kanë ankimuar në shkallë të ndryshme gjykatës. Procesi vazhdon të jetë në gjykim.